Në ndimon neve në të karimin e kësaj belaje dhe kësaj krize, është përmendja Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në ka mësuar që duke përmend Allahun, duke bërë dhikr, e kalojmë çdo sprov dhe çdo bela. Sikur e përmendëm pak më herët të namazi i eklipsit, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, qoni dhe faluni. Gjithashtu tha kur ndodhe eklipsi, qoni dhe përmendni Allahun subhanahu wa ta'ala. E s'ka dyshim se dhikri më i madh është këndimi i Kur'anit, dhe ajo që e pason nga lavdrimi i Allahut dhe falëndrimi i tij, subhanallahu walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, janë lutje siç ka ardhur në hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, fjalët më të mira që mund t'i thotë njeriu është subhanallahu walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Janë gjëra të lehta, janë të lehta në gjumë për të rënda në kantar, në peshore tek Allahu subhanahu wa taala. Është vepër e lehtë për e dashur te Allahu subhanahu wa taala. Thot Imam al-Kayyim rahimahullahu taala, ma dhukira Allahu ala sa'bin illa hana. Gjërë që njeriu e përmend Allahun kur përballet me një vështirësi, sigurisht se ajo ka për t'ju lehtësuar ati. Wala ala asirin illa tayassar. Dhe gjërë kur ballafaqohet me një gjë të vështirë, ajo i lehtësohet ati. Wala ala mashaqqatin illa khaffat. As me një barë edhe rëndësi përveç se ajo ka me u lehtësu. Wala ala shiddetin illa zalet, dhe gjëja që ballafaqohet me një moment kritik, ajo ka mu largu. Wala ala kurbetin illa nfarajet, dhe me çdo pikëllim që ballafaqohet dhe përmend Allahun, ka me u zgjidh problemi dhe pikëllimi i tij. Normalisht është mirë besimtari ta ketë gjuhën e tij të lagur vazhdimisht me përmendje të Allahut subhanahu wa taala, siç e përositi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atë sahabion, wala yazalu lisanuka radban bi dhikrillah, le të vazhdon të jetë e lagur gjuha jote duke përmend Allahun subhanahu wa taala. Në dhikr hin edhe madhrimi Allahut, tesbihu, që është një pjesë e dhikrit subhanallahu, por është gjithashtu, sikur se përmendëm te rasti i istighfarit, është shpëtuese për besimtarin. Yunus alaihi salam bëri dhikrin, lutjen, istighfarin, e Allahu shpëtoi. E pastaj Allahu dhulen suën Safat e përmendi, feleula ennehu kane minel musabbihin, si kur të mos ishte ajt për atyre që e lavdronin Allah, thonin subhanallah, subhanaka, tha, la ilaha illa ente, subhanaka inni kuntu minel dhalimin, le lebithe fi batnihi ila jom ju bathun, do të ngelte në barku në balenës dhe në rinjallës. A në qka është bëtë Yunus jazem nga barku balenës, istikfari dhe të spihu lavdrimi Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj të lavdrojmë Allahun për të mirat e shumëta që na i ka dhënë neve dhe botës përgjithësi. Dhe të kërkojmë falje për mangësitë tona, kështu me këtë dhikr inshallah taala e fitojmë ndihmën dhe përkrahjen e Allahut subhanahu wa taala.